Ishte kjo deklarata e shefes së shërbimit infektiv, doktoreshës Najada Çoma, ndërkohë që në një lajm të fundit mësohet se për fat keq ka humbur jetën një nga figurat e artit shqiptar, aktori i njohur Fatmir Xhelilaj. Do të kemi ndoshta në vazhdim edhe një material më të zgjeruar për aktorin që nisi karrierën në teatrin Mbylis të Fierit për të vijuar më parë në një seri veprash kinematografike dhe teatrore. Sa ka që i rikthehemi çështjes së shifrave reale të viktimave të COVID-19. Max Rama është në qendrën spitalore universitare Nën Tereza. Maxit, përshëndes. Që për mbrëmjes së djeshme deri më sot krye lajmi vazhdon të mbetet deklarata dhe dokumentat e dorëzuar nga kryu opozitës Lulzim Basha. E para dua të di, keqën mëngjes sot pranë qendrës spitalore universitare Nën Tereza. Sa të disponueshëm janë të japin informacion? Realisht a ke arritur të marrësh informacion? Juli, duke marrë shkas nga deklaratat e fundit pra të krye demokratit Basha, në fakt të gjithë vëmendja e medjave sot është pozicionuar ndryshe nga ditët e tjera që ne... Të lutem, më jep një audio në studio. Po, Max. Apo tek sanatoriumi sot... Sot jemi pozicionuar tek Instituti Mjekësisë Ligjore pranë QSUT-s, ku në fakt autoambulancat apo automjetet e ndryshme të funeraleve janë të shumta, por ajo çfarë është për të theksuar, Juli, është se gjatorëve të para të mëngjesit unë kam patur mundësinë të takoj familjarë të afërmve të cilët kanë ndërruar jetë për shkak të COVID-19. Po? Në fakt, dy prej zotrinve që unë pata mundësinë të pyesja më heret që për arsye edhe emocionale të tyre ata nuk pranuan të folin, të flisin para kamras, por më shumë në një bisedë, po themi jashtë kamras, ata më refyen që të afërmit të tyre që kanë ndërruar jetë në spitalet COVID, më konkretisht në infektiv, me njëherë janë dërguar në Institutin e Mjekësisë Ligjore, pra në morgun e QSUT-s, ku janë kryer dhe procedurat, dhe më pas pra është plotësuar dhe kartela e tyre e vdekjes, e pacientve. Dhe në fakt, dy zotrin që ishin pak më herët këtu, ishin duke të rrequr, po themi, kartelen e vdekjes, së të afrëmve të tyre që kishin ndërruar jetë për shkak të COVID-19 para rreth 5 ditësh. Pra, janë të shumë të dhau të ambulancat juli të cilat në fakt silin edhe nga infektivi, po themi, pacient të cilat kanë ndëruar jetë për shkak të COVID-19, po ashtu edhe nga sanatoriumi dhe vinë dhe kryen të gjitha procedurat tek Instituti Mjekësisë Ligjore, pra për të plotësuar kartela e tyre. Maxi, e para, sepse kisha pak probleme me audio, nuk po të dëgjoja mirë në fillim kur të bëra pyetjen. Sa të disponueshëm janë të japin informacion drejtuesit e morgut apo drejtuesit e QSUT-s, kush e ka përgjegjësinë ose kush ka kontrollin mbi gjithë këto? Dhe sa i sqarojnë procedurat? Në fakt, Juli, se përket procedurave apo informacionit gjatë ditës së sot, me të paktën për të gjithë kolegët e medjave, jo vetëm për mua personalisht, janë goxha të rezervuar, qoftë institucioni QSUT-s, infektivi apo edhe morgu i kryeqytetit. Pra, duke qenë se edhe nëse pam deklaratën më hershme të Najada Çomës, të profesoresh Najada Çomës, në fakt, ajo ishte shpërndarë si fillim vetëm për dy media të caktuara dhe në fakt nuk ishte shpërndarë nga vetë Ministria e Shëndetësisë apo QSUT-ja. Më pas u bën një gjë e tillë, e siguruam, patëm mundësinë ta sigurojmë edhe ne deklaratën. Pra, është një lloj, po themi, informacionet janë të pakta dhe shpesh herë jepen vetëm për media të caktuara, po themi. E kuptoj. Pra ka selektim edhe për mediat, po thua. Po, në një lloj mënyre, pa të paktën nëse i referohemi rastit të sotëm, që ne e siguruam në bazë të burimeve tona, siguruam edhe videon dhe deklaratën, pasi Ministria e Shëndetësisë apo edhe QSUT-ja u shprehnë se nuk e kemi këtë material, pasi këtë e kanë shpërndarë nëpërmjet celularit të tyre mjekët e infektivit. Të paktën kjo ishte ajo që ata deklaruan. E qartë. Max, që prej mbrëmjes së djeshme u prit që të paktën prokuroria të mbrinte pranë këtij institucioni për të filluar ndoshta një lloj hetimi, qoftë edhe kundrejt Zotit Basha, por edhe për të bërë verifikimin, meqense u pretendua nga kreu opozitës se ka dokumentacionin e marrë drejt për së drejti nga morgu, pra dokumentacionin original. Në dijenin tënde, ka nisur ndonjë lloj hetimi, ka patur prani të grupeve hetimore apo të ndonjë prokurori aty?
Në fakt, Juli, të paktën gjatë kohës që ne po qëndrojmë këtu pranë Institutit të Mjekësisë Ligjore, sipas burimeve ende nuk është se ka, po themi një grup nga hetimor, po themi për të verifikuar këto deklarata apo këto dokumentacion deri në këto momente që flasim. Megjithatë, kjo mbetet për të parë në orët në vijim, nëse do ketë, po themi një lëvizje të tillë, pasi këto deklarata janë realisht shumë të rëndësishme dhe normalisht duhen marrë në konsiderat, pasi kemi të bëjmë me jetën e njerëzve dhe nëse është e vërtet manipulimi shifrave, kjo duhet zbuluar nga organet kompetente, absolutisht. Faleminderit, Max. Faleminderit. Ishte Max Rama në këtë lidhje të drejtë për drejtë nga qendra spitalore universitare Nën Tereza pranë morgut.